Mirë të shkojmë me ngjarjen e fundit, me ngjarjen e rënd, një aksident tragjik ka ndodhur në aksin Fushë-Buqiz-Shupenz, ku kanë humbur jetën dy persona, shpejtësia lartë dhe mungesa e ndriçimit në rrugë shkaktuan përplasjen mes dy makinave në vendin e quajtur Ura e Gjoricës. Do shkojmë me një lidhje të drejt për drejt telefonike me zotin Spartak Doçi, pra me kolegun Spartak Doçi. Zoti Doçi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Doçi, po, mund ta informoni për të dhënat e fundit dhe informacionet e fundit që lidhen me aksidentin me pasoj dy të vdekur? Jo, janë tre të vdekur, prej një familje, janë tre persona të vdekur, prej një familje, se tani u konfirmua, një ngjarje e rëndë ka ndodhur në rrugën e Arbit, që është pjesë e rrugës Arbit, në vendin e quajtur Gjoricë, kur një makinë vinte nga Maqellara drejt Buqizës, dërsa makina tjetër ka dalë nga Gjorica për në rrugën e Arbit, dhe këta i për fat keq janë përplasur njëra me tjetër. Mësohet se kanë qenë 7 persona të në dy makinat. Viktimat janë se të janë me 2 emra. Viktimat janë Gulzime Istrefi, Murat Istrefi, Kujtim Istrefi, dhe kanë një emër tjetër Dehari, po për tjetër, kanë dy emra, Dehari dhe Istrefi. Edhe me njëherë policia kanë mbritur në vendin e gjerjes, po këto tre pjesëtarë të familjes janë viktima që janë ka qenë njësër nga Maqellara për të shkuar ke një person i tyre në Buqis. Të tre viktimat ndodhen në morgun e Peshkopis, policia dhe grupi hetimor janë në vendgjarje. Ka dhe 4 persona tjerë janë të plagosur. Akoma nuk i kemi emrat e sakt, por të personat e plagosur, që dhe 4 tjerë të plagosur, dhe këto nuk dihet a kanë mbërritur në spitalin e Peshkopis, apo në spitalin e Buqizës. Por si pas informacionit që kemi marë, kanë vajtur në spitalin e Peshkopis, pa spitali Peshkopis i ka mjekët e të gjithë mjekët që i përkasit një spitalin, ndërsa spitali Buqizës ishte vetëm 4, mund të amin 7 km lartë aksidentit, kjo pasi munges mjekësh, ato e detyruar të që t'i dërgën në spitalin e Peshkopis e vetë përshkën në rrasë 20 km rrugë. Pjesë rrugës Arbit është kjo rruga të Ure-Serenecit, të rreth rrotullimi i Maqellarës, ose nga rreth rrotullimi i Maqellarës, dhe në hyrje Tiranës, quhet pjesë e rrugës Arbit, që du t'a fërë mje për publikun. Dërsa, kjo pjesë rrugë në një mitra, është në mbëtëse metalike, në krahun tjetër, kanë mendosur ca dhe, ose më ndesamin një bërdur dhe, nga Ure-Serenecit, dhere në Maqellarë, që është rrasë 17 km, ka është vendosur ti bërdure si dhe në vend bërëse metalike. Dhe si pas informacionet që kina marë, kja ka qenë një shpeqësi e madhe nga dy drejtusit e automjetës dhe janë përplasur dhe ku kanë betur tre viktime për një familje, nga shtu i familjes Istrefi që janë me dimbi emër, nga shtu familja Dehari, po nga Maqellara e Dibrës. Ndërsa personet e tjerë ka qenë nga Buqiza, nga njësia Gjëric e bashkisë Buqizës. Tani, për akoma nuk kene amor informacion që së qarë në gjendje ndodhe 4 personat e plagosit të tjerë, dhe pasit morëm informacion që qarë në gjendje një personat të tjerë mund të informojnë. Po du të bëjmë dhije që akoma policia dhe grupi intimor dhe zjarë fiksja dhe autoambulansat e Buqizës, po shtu dhe të Peshkopis janë një në vendgjarje, pavarësisht që kanë dërguar personë, viktimat janë në morgën e Peshkopis, tre pjesëtarë të një familje që dhe të shkoshin për një gëzim në Buqizë të një jafën një tyre, dhe policia grupi i të morë popunë për shkacet e pi aksidendi Asteran. Më të feksoj që dhe në datën 31 të natës së vitit të ri, një 24 vjeçarë, por në këtë sekmen rrugë, ka humbur jetën që ka ra nga Ure-Serenecit e ka ra në lumë poshtë. Mirë, Spartak, të falenderoj për të gjitha informacionet, do lidhemi sërish sa po të ketë zhvillime, ka reaguar dhe policia shtetit për aksidentin e rëndë,
Në njoftimin zyrtar thuhet se rreth orës 18:15 në aksin rrugor fush Bulqis Shupenc në vendin e quajtur Ura Gjoricës janë përfshirë në një aksident rrugor. Dy automjete dhe përpasoj kanë humbur jetën në vendngjarje shteta si KI, pra kujtim i strefi, shtetja se MI, Murat i strefi, si dhe ka humbur jetën në spital shteta se LI, lulzime i strefi. Gjithashtu janë transportuar për ndihmë mjekësore në spital shtetasit FIKM dhe shtetasit ML dhe EL pasagjer në automjete. Policia thotë se grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes dhe po punon për zbardhjen e shkaqeve të aksidentit.